Dialogu me Serbinë është tema më e abuzuar në politikë bërjen tonë. Është bërë streha e çdo marrëzie politike. Sharjet më të mëdha dhe dëmkimet më të rënda kanë ndodhur për këtë çështje. Dhe vetëvendosja si opozitë ishte e specializuar në këtë manipulim. Sot, me vetëm pak ja pushtet, kreju saj, po e le namen me qëndrimet që për i ndryshon, vazhdimisht. As mos besusit më të mdhenjë nuk do kishin pritur këtë kapërcim të ti. Por, edhe vetë maskimi i ti, sa është fat, po aq është edhe rrezik për qytetarët dhe shtetin. Është fat, sepse ka uzat e tila të rreshme, cilat e kanë izoluar vendin dhe e kanë lodhur qytetarin, po shpluhan me shpejtësi. Është rrezik, sepse me një kryeministër të tillë të paqëndrueshëm, Kosova në sfidat që e presin mund ta humb edhe atë që ka arritur deri më tashmë.